Përshëndetje, sot në lëndën e diturisë së natyrës do të njemi me temën klasifikimi i materialeve. Le të kujtojmë mësuesen, çdo qenie sent lëndë që zë vënë në natyrë quhet trup. Dhe ne, në jetën tonë të përditshme, mund të gjejmë shumë trupa. Pra, si që shikojmë dhe në figurë, kemi trupa natyror dhe trupa jo natyror, trupa të gjallë dhe trupa jo të gjallë. Albani vizatoi këta trupa dhe më pas i grupoi ato në këtë mënyrë. Pra, pasi i vizatoi, i grupoi në këtë mënyrë. Si i ka ndara i trupat e vizatuar? Si pas një cilësie, pra në bashkësinë e parë ne kemi natyrë jo e gjallë dhe në të dytën kemi natyrë e gjallë. Të klasifikosh objekte do të thotë të gruposh ato si pas vetive të tyre të përbashkëta. Le të shohim këto tre figura. Kemi letrën e aluminit, lugën dhe pirunin dhe makinën. Mos të harojmë që luga dhe piruni janë materialet bërë nga metali, po kështu edhe makina. Tërë, cila është vetia e përbashkët e këtyre tre figurave? Po të vëmë re, ato janë me shkëlqim. Pra, të treja figurat kanë shkëlqim, ose të treja lëndët që përdore, kanë shkëlqim. Le të shohim tani tre figurat të tjera. Kemi një tullumbace, një tull dhe një bluzë. Cila është vetia e përbashkët e këtyre tre figurave. Atëre, shohim që ato janë pa shkëlqim. Pra, ne kemi grupuar figurat në bazë të shkëlqimit. Kemi trupa me shkëlqim dhe trupa pa shkëlqim. Por, këto figura ne mund t'i grupojmë edhe në një mënyrë tjetër. Le t'i shohim pak. Çfarë kemi bërë? I kemi grupuar tani figurat në bazë të fortësisë së tyre. Pra, tulla është e fortë dhe e plotë, po kështu luga dhe piruni, po kështu edhe makina. Ndërsa, tre sendet e tjera, tullumbacja, bluza dhe letra e aluminit, janë të buta. Pra, të mund të ndryshojnë formën duke i shtypur ato me dorë ose duke i mbledhur. Por, trupat nuk ndryshojnë vetëm nga fortësia apo shkëlqimi. Le të shohim, dy lapsat kanë të njëjtën lëndë, por ndryshojnë apo dallojnë nga njëri tjetri nga madhësia e tyre. Pra, kemi një laps të madh dhe një laps të vogël. Gjithashtu, një nga vetit e trupave është edhe ngjyra. Kemi dy figura, në të parën kemi qershin, e cila ka ngjyrën e kuqe, dhe limoni që ka ngjyrën e verdhë. Vetia e përbashkët e tyre janë fruta. Ndërsa trupat, dy trupat e tjerë, pra librin dhe gazetën, ne mund të dallojmë nga forma që ato kanë. Pra libri ka formë tjetër dhe gazeta një formë drejtkëndore. Lënda e tyre është e njëjtë, pra përbëhen nga druri, letra përbëhen nga druri, por ndryshon forma. Ne i klasifikojmë trupat nga këto karakteristika: forma, pesha, madhësia, ngjyra, temperatura, shija, fortësia e të tjerë. Për shembull, si e dallojmë kripën nga sheqeri? Duke i provuar, pra shija e tyre është e ndryshme. Shija e kripës është e kripur dhe sheqerit është e ëmbël. Po ujin nga qumshti? Të dyja janë lëngje, por uji ka ngjyrë të tejdukshme dhe qumshti të bardhë. Po bakrin nga alumini, njëri është, të dy janë të butë, por fortësia e tyre është e ndryshme. Dhe ju mund të gjeni shumë sende të tjera dhe ti klasifikoni ato si pas një vetie të përbashkët. Ju faleminderit.